Kjo tokë vazhdimisht po i qetë në rrugë banorët e prelezit të Ferizajt. Këtë të martë ata penguan punime që po bëshin këtu, pasi nuk pajtohen që toka e cila ishte brenda oborit të shkollës të fshatit, tani një ka një pronar të ri. Na nuk asmuna, e le juem as më në përshak, mas më rëzëku jetëa e në zonësav, edhe që rëzëkuat jetëa në zonësav, se ku e ditë i nesat këtu shka vjenë, shka marën, shka e, asi jetë në zonë sa mos më rë, më rëziku, edhe me nëjmë shoti me shfrizu parësit në si fshat. pse procesi i privatizimit ka përfunduar qysh në 2014, këta vazhdojnë të insistojnë se toka duhet të përket atyre. O doshtë me ordhen, me bisedu me fshator, me thonën toka është të dollë tender. ndërë. A jenit mendimit me dollë a pëmerni, na e këshmi morë këtë unë i vetë. Ma dje prillin e vitit të kaluar, disa prej tyre edhe u prangasën, kur policia ndërhyri pas konfrontimit të banorve me punkryesit si zgjidhje tash e kanë menduar një takim me Kryeministrin. Najmi me tash, vesh të Kryeministrin me shku se tjetër mos, sa ka mirë. Ndërka në komunë thonë se si janë munduar të gjejnë një zgjidhje të kënaqshme, por se nuk që e mundur. Kemi tentu të arrim një marveshje për këmbimin aso i problem me disa problem që është rinë, disa problem në fëshatën për e lezë, disa tjera në pjesë tjera të qytetit, mirë po fillimisht nga banorët ka qenë pak me rezervës. Në mbledhe në fundit të kuvendit komunal, ndërka që nuk u votua plotësisht shpronësimi i kësaj prone, si që po kërkojnë banorat.